Tau Balla ose Cristiano Ronaldo i mendimit ekonomik shqiptar. Njeriu i momentit apo politikani me master në vendimarrjen e Bashkimit Evropian, Taulant Balla është parë së fundmi në një video të vjetër ku jepte mesazhe nga Zvorneci, se si qeveria e asaj kohe po villte ato bregdete e vise. Vetë Taulanti i Virgjër dhe i sapo dal nga lëvozhga Librazhdaze, u lërinte nga bregdeti për mosprekjen e atyre viseve të virgjëra. Dikur, për te ishin pasuri publike, sot janë pasuri që duhen prekur. Për te asaj që pëlliste në video dhe sot, ajo që kishte më shumë kuriozitet ishte pamja e Taulantit, në videon që kundërshtonte Partinë Demokratike e asaj kohe për marrjen e bregdetit Zvërnecas, e jo vetëm. Pamja e Ballës ishte vërtet manice, teksa tashmë pas shumë vitesh botoksi politik, i tij ka tjetërsuar në njeriu target të çdo moshe në Shqipëri. Taulanti që habiti dhe mrekulloi pensionistët e Kavajës se sa para na vinin nga projekti i Zvërnecit, tashmë del vet, ku vite më parë fliste e pëlliste me petk fshatari, me dokteri Tal Fshati dhe natyrisht me një pamje që do ta kishte zili edhe vet Dua Lipa. Ky Mozart i politikave fiskale në vend, bef as dikur na qenë kundër dhënies së bregdetit, teksa sot kur luar mula në Bruksel me konet e Ramës që ngren kartonin, nuk gjen një arsye tim mes të djeshmes dhe të sotshmes për të njëjtin bregdet. Tashmë Taulanti nuk i bën më as vari në këtë rast, pasi prononcimi i tij me zë e figurë rrezon tërësisht retorikën e Ramës. Natyrisht ka një shtek shpëtimi, është bërë me inteligjencë artificiale. Por ky gjeni i lëpirjes politike tashmë doli pak si zbuluar, në pritje si do ta zbukuroj atë që vet ka thënë dikur. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.